300 përfaqësues nga 40 vende të botës u mblodhën në Tiranë në konferencën e 5 ndërqeveritare të nivelit të lartë për reformën 1OKB. Kryeministri Sali Berisha në fjalën e tij përshëndetse në këtë konferencë, duke vlerësuar bashkëpunimin mes Shqipërisë dhe Organizatës së Kombeve të Bashkuara si histori suksesi, nënvizoi se Shqipëria mbetet e angazhuar për zhvillim të qëndrueshëm në rajon në një kohë krize. Në këtë moto, në vendin tim janë realizuar një seri reformash transformuese për Shqipërinë. Reforma të cilat kanë përfshir sistemin arsimor. Reforma që kanë përfshir identifikimin e qytetarëve. Kanë të bëjnë me barazinë gjinore. Me mjedisin dhe mbrojtjen e ti dhe një seri fushash të tjera. Unë me kënaqësi mund të them se të gjitha projektet përfshi këtu dhe Brain Gaining, një projekt me cilin ne synonim të sillnim në Shqipëri përkohësisht ose përfundimisht celebritetet shqiptare. Pra të gjitha këto projekte janë në një kohë të shkurtër histori e vërtet suksesi. Kryeministri Berisha apeloi edhe për hapa të kujdesshëm në një kohë që bota është e përfshirë nga kriza. Kjo krizë që jeton sot njerëzimi, që përjeton sot kryesisht bota perëndimore, por edhe të tjerë, në fund të fundit, është dëshmia një zhvillimi të paqëndrueshëm. Është apel, është një apel i madh për ne të bëjmë gjithçka për një zhvillim të qëndrueshëm të vendeve tona, të rajoneve tona. Në mënyrë që ata që vinë pas nesh të mund të jetojnë më mirë se ne. Shqipëria është angazhuar për një zhvillim të qëndrueshëm. Nga konferenca do dalin dy dokumenta kryesorë, të cilët do t'japin rekomandime mbi të ardhmen e kësaj nisme në vendet ku ajo do të aplikohet. Vendet pjesëmarrëse duhet të bien dakord me një qëndrim të përbashkët që elementët kyç të nismës 1OKB t'i paraqiten në korrik 2012 Këshillit Ekonomik dhe Social të OKB-s dhe Asamblesë së Përgjithshme në vjeshtën e këtij viti.